të dashur miq, përpjekja jonë është përpjekja e qytetarëve, është përpjekja e njerëzve të lirë që kanë kurajën të mos heshtin përpara padrejtësive dhe keqëqërisjes. Sot ne jemi bashkë me mira, me qindra punojnë çdo ditë në mënyrë vullnetare. Ne nuk kemi kërkuar dhe nuk do të kërkojmë mbështetje nga biznesi të mëdha, apo grupet dhe individët me të cilët mund të krijohet konflikt interesi në të ardhmen. Fushata jonë do të mbetet fushat e qytetarëve, e mundësuar nga qytetarët. Prandaj, unë dua t'ju ftoj të mbështesni përpjekjen tonë të përbashkët duke dhuruar. Çdo dhurim, sado i vogël, është i rëndësishëm për ne. Çdo dhurim është liri nga interesat private, është garanci për llogaridhënie, është kontribut për mirë qeverisje. Ju mund të dhuroni duke përdorur faqen tonë në Facebook, faqen e internetit netirana.al, apo duke kontaktuar zyrën tonë. Vetëm së bashku mund të sillim ndryshimin që kemi pritur. Ne jemi shumica. Ju falenderit.